Vera, Vera! Aș paracit një unë. Urcba. Vera, shpine ju i ndresht më kumë atje. Me fjal tjera ju karon sa kica në mjalt, Vera. Kismet peshesim shpin. Ishin do banesat mirën matë. Ja këshin blen një osarës me njëherë. Fatmir? Fatmir? Fatmir! Miku i më dashtëm, e pas të letë dheum. Me pat mëjt një, mua bet në gjysë me Fatmir. Herën e fundit që kënë katon, më tha që të shpi që e kujdes për ta, për du me ta falë ty. Për që të djallë të astreti që ki. Shpi besri është më qenja qikës dhe mesës tem. Dhe është të zoja shërit si din këtu. Po asë në katonën tonë, asë në tonë, kur nuk ka ndodhë që baba me alon shpin qikës. Nuk e në shkru. Shpia është e jemja. Me gjithë e kime pagu shtrejtë.